Kërkesat për azil nga shqiptarët në vendet e bashkimit evropian kanë shënuar rritje në korik për të dytin muaj i radhazi. Si pas statistikave të publikuar nga zyra evropiane e azilandve, në korik, kërkesat për azil për her të parë dhe reaplikime nga shqiptarët ishin 505 në total. Në krasi me qërshorin, kërkesat për azil janë rritur me 28%. Siria është e para në bot me 35 aplikime për azil për 100.000 banor. Në raport me numërin e popullësis, Shqipria rënditet e dyta për numërin e azit me rrëth 18 aplikime për 100.000 banor. Të dënat e mënparshme të publikuar nga Eurostat treguan se pjesa më ma e madhe aplikimeve për azil nga Shqipëria po bëheshin nga të rinjt. Nga janari viti 2019 dhe në gusht të 2020 kanë aplikuar për azil në një nga shtetet e bashkimit evropian dhe të tjera rrëth 30.000 shqiptar si pas të dënave të publikuar nga Eurostat. Pjesa më ma e madhe e tyre janë të rinjt të dhënat e Eurostat bëjnë të ditur se 23.8 persona ose 78% e totalit të aplikimeve për këtë periudhë ishin deri në 34 vjeç. 15.3 persona ishin të grup moshës 18 deri në 34 vjeç. Në periudhën janar 2019, gusht 2020 ka patur 6895 aplikime për azil nga minorenët më pak se 17 vjeç, që përbën në rreth 29% e aplikimeve në 34 vjeç ose 23% të totalit.